për të sqaruar opinionin lidhur me keq informimin e disa mediave rreth çmimit të lopëve qumështore që komuna e Gjilanit i ka shpërndar për Bujqit ditë më parë, drejtori i bujqësisë Ramiz Ramadani dhe drejtoresha e organizatës për zhvillim rural Mëshqerra, Florentina Kida Gërguri, kanë mbajtur një konferencë për gazetar. Drejtori i bujqësisë në Gjilan, Ramiz Ramadani, ka demantuar interpretimet kinse komuna e Gjilanit ka paguar 100.000 euro për një lopë qumështore. Ky donacion është projekti më kapital që ka ndodhur në komunën e Gjilanit për këtë vit dhe komuna e Gjilanit ka fond degradum të baktis dhe po bojnë përpjekje që me hulumtu mundësi të riparimit të këti fondi. Kemi pas dy donacione me shkollën e mesme Arbëria, kryesisht në përmisëm racor, dhe kemi hulumtu këtë mundësi të këti donacioni edhe viteve paraprake, po ky vit ka qenë fati që kemi fillu me këtë projekt. Është interpretu në opinion se komuna e Gjilanit i ka ble 35 krer lop 100.000 euro. Po du me e demantu, nuk është e vërtet, komuna e Gjilanit nuk ka ble lop. Nuk kemi pas procedurat prokurimit, po komuna e Gjilanit e ka përfitu një donacion në vlerë prej 35 krer Mëshqerra nga 3 deri në 7 muaj borse, të racës Holstein, vendi i origjinës Irlandë. Ramadani ka konfirmuar se komuna ka participuar në këtë projekt me 800 euro për lopë qumështore, që në total i bie 28.000 euro, ndërka që fermerët kanë participuar me 400 euro për kre. Ramadani ka njoftuar se pika e participimit të fermerëve ka qenë pike negociimit me organizatën Mëshqerra, duke shtuar se kjo organizat ka këmbgul në këtë pasi dëshiron të bindet me rezultatet, duke e ditur faktin se që këtë lop janë të racës Holstein dhe kushtet e mbarsimit janë të veçanta. Kurse drejtoresha e organizatës për zhvillim rural Mëshqerra, Florentina Kida Gërguri, ka thënë se kjo organizat për afro 20 vite ka realizuar 10 projekte të tilla. Gjitha ato që ka i tha drejtori janë të vërteta. Ky projekti jonë është një projekt që farmert irlandez ose organizata bohar nga Irlanda i ka dhuru 35 krer Mëshqerra barse për farmert e komunës e Gjilanit. Gjithë qka është në marveshje me komunën e Gjilanit, këto janë donacion, po gjdo gjo që u këthy në vlera të mjetëve, ajo normal që organizohet a bohar është si donacion. Ndryshe, drejtori i bujqësisë Ramiz Ramadani ka thënë se nuk mundet kjo rast të mbarsohet pa kujdesshëm. Organizata Mëshqerra e merr përsipër që ta kontraktoj një kompani të specializuar në mënyrë që mbarsimi të bëhet në mënyrë profesionale. Mbarsimi, koncentratet dhe trajtimet do t'ju kthehen fermerëve në formë të shërbimeve deri në vitin 2021.